Ligji i turizmit i cili parashikon që të vendosë rregull në këtë industri do të jetë gati vetëm në fund të këtij viti. Kryetari Unioni Turistik Shqiptar Sadik Mala e vlerëson këtë ligj dhe deklaron se më e rëndësishme është plotësimi i tij me akte nën ligjore. Ky është një proces tani i cili është aq sa ishte, po thënë, ligji në kontekstin e vetë deri në miratimin nga parlamenti, aq të rëndësishme janë akte nën ligjore sepse definojnë në mënyra konkrete mënyrën se si do operoj kjo industri. Pra, në rrasë e themi tani që se si do të aktualizohet kjo ligj, unë mund të them që ndoshta deri ka fundi vitit këto gjëra do të mbyllen. Por ne tani nuk është shumë e rëndësishme koha, se sa është e rëndësishme plotësimi këti ligje me të gjitha elementet vetë. Investimet në infrastrukturë, në sistemin e ujit të pishëm dhe furnizimi me energji elektrike përcaktohen si gjërat elementare për sektorin e turizmit në vend. Mala i deklaron se tërheqja e turistëve mund të nisë vetëm pas plotësimit të këtyre kushteve. Është rëndësishme që ne të ngulmojmë, por duke shkuar shumë gjëra krahas, siç janë edhe investimet në fushën e industrisë turistike në këtë zonë plazhesh nga qeveria, siç është çështja e kanalizimit të ujërave zeza, çështja e energjisë apo të ujit të pishëm, edhe infrastruktura rrugore apo mjedisore brenda këtyre komplekseve, në mënyrë që t'i bëjmë të mundshëm edhe për ujërat turistike nga vendet e Bashkimit Evropian, të cilat janë, po them, tregje shumë të rëndësishme dhe potencial edhe nga pikpamja financiare. Numri më i madh i turistëve që vijnë në Shqipëri gjatë sezonit të verës janë shqiptarë të Kosovës dhe Maqedonisë.